Përpara se të fillojmë me videon, do juftoja të abonoheshin në kanalin ton dhe të klikoni në ikonin e ziles në mënyrë që të njoftoheni për video tona më të reja. Nuk do të besoni, por këto janë përfitimet e organizmit tuaj nëse konsumoni trëndafilin e egër. Kokrat e trëndafilit e egër janë gabimet medicinale me efektet më të fuqishme në organizmin e njeriut. Kokrat e trëndafilit të egër thahen dhe janë të gatshme për të përsjellë të gjitha vlerat e tyre të pakrahasueshme tek njerëzit, kryesisht në formën e çajit. Me qindra familje shqiptare e kanë aktivitet jetësor mbledhjen e trëndafilit të egër, por edhe të bimëve të tjera mjekësore, të cilat pas grumbullimit kanë si destinacion eksportin, por edhe tregun vendas. Trëndafili i egër ka vendlindje në Evropë, dhe Shqipëria është një nga vendet e bekuara me këtë super bim. Kjo shkurë e egër është me degë gjëmbore dhe arrin nga 2 deri në 4 metra lartësi. Ka një rënë të gjatë dhe fibroze. Degët e saj qelin lule të bardha ose ngjyros, me nga 5 deri në 7 petale, nga fillimi i pranverës deri në mes të verës. Kokrat e trëndafilit e egër kanë një përdorim të gjerë medicinal. Ato janë të pasura me vitamina, acide yndyrore, antioksidant, madje përbëjnë një metodë domethënëse për përfitimin e vitaminës C. Kokrat e trëndafilit e egër mund të përdoren për çaj, mund të bën reçel ose marmalad dhe mund të përfshihen në shumë ushqime të tjera. Varieteti i tyre i that që përdoren në çaj është kryesisht më popullori. Trëndafili i egër është një bim që rritet në shkure dhe vlerat e tij në kurimin e sëmundjeve janë të pallogaritshme. Në mjekësinë popullore, pjesët që ndihmojnë në lehtësimin e sëmundjeve janë frutat, që përftohen pas tharjes së luleve. Frutat e trëndafilit e egër ndihmojnë mjaft në kurimin e disa prej sëmundjeve më të përhapura. Një ndihmës të madhe u kanë dhënë sëmundjeve me anemi. Për rritjen e numrit të ruazave të kuqe në gjak dhe të hemoglobinës, mjekët këshillojnë që të sëmurët të pinë 2 herë në ditë nga një gotë me çajin e përfituar nga frutat e coptuara të bimës. Për përgatitjen e çajit, nevojiten 7 kokra të coptuara mirë të frutit, të cilat hidhen në një enë me ujë dhe lihen të zihen për 10 minuta. Më pas mbëlsohet dhe pihet çdo ditë para buke. Rezultate të mira kjo bim jep edhe në parandalimin e sëmundjeve të mushkëris, të shkaktuara nga ftohja apo pirje e tepërt e cigares. Shpesh, dëmtimet në mushkëri shoqërohen me shfaqjen e kollës. Mënyra më e mirë për largimin e saj është çaji i trëndafilit. Çaji duhet të pihet disa herë në ditë deri në një shërim të plot, kur kolla të mos ketë lënë gjurmë. Ashtu si dhe shumë bim të tjera, trëndafili i egër është një qetësues i shkëlqyer i dhimbjeve të stomakut dhe fryrjes së barkut gjatë ftohjes. Mjekët popullor këshillojnë 2 gota çaji në ditë para buke dhe shqetësimi do të largohen shumë shpejt. Edhe për shqetësimin e dhimbjeve të kokës me prejardhje nervore, ky çaj jep efekte të menjëhershme. Tek njerëzit që vuajn nga depresioni, këshillohet të pihet çaj përftuar nga trëndafili. Pirja e çajit çdo ditë ndihmon në lehtësimin e situatës. Jo vetëm frutat e bimës, por edhe vaji që nxirret prej gjetheve të saj ndihmon në kurimin e sëmundjeve. Rezultatet të shkëlqyera jep në shqetësimin e tëmthit,
dhe rrit sasin e lëngut në të. 6 deri në 7 pika të vajit, hidhe në gjysëm gote me ujë dhe pijen çdo mëngjes. Vaj këshillohet të përdoret edhe në qetësimin e dhimbjeve të femrat. Shumë i rëndësishëm është vaj i bimës në shërimin e plagëve, kur shoqërohen me hemoragji. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ftoja që t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe miqtë tu të informohen. Në përbërje të vajit, ekziston një substancë që mundëson piksin e gjakut dhe ndalon hemoragjin. Në këto raste, lyerja e plagës 3 herë në ditë është shumë e rëndësishme. Trëndafili i egër, ose roza canina, si të quhet në latinisht, është një bimë që mund të gjendet kudo ku ka shkurre dhe ka një përhapje të gjërë në të gjithë vendin. Duke u nisur nga pesha, trëndafili i egër përmban 40-50% më shumë vitamin C se vetë portokalli. Përgatitja e një doze lëngu përdoret edhe si tonik. Në sajt të përbërësve anti-inflamator, kjo bimë çmuar ndihmon në parandalimin e rrudhave dhe në plakjen e parakohshme. Lyeni pak pambuk me lëngun më gjithë dhe më pas kalojni atë në fytyrë. Impakti është një ndjenjë këndshme dhe e freskët. Kjo bim mund të lulzoj vetëm një herë në vit në muajin qershor. Frutet e saj janë të vetme pjesë të bimës që shërbejnë për kurimin e sëmundjeve, dhe kjo ndodh gjastinës së vjeshtës. Vlerat shëndetësore të trëndafilit të egër. Plot me antioksidant. Këto kokra që kanë për masat e qershive janë thesari vërtet që trëndafilat e fundit të verës udhërojnë njerëzve. Zakonisht i gjejmë në ngjyrë të portokallt dhe të kuqe. Ato janë të pasura me vitamin C, që është një antioksidant i fortë. Ato përmbajnë karotenoid dhe substancat të tjera bioaktive. Parandalon diabetin. Ekspertët e bimëve mjekësore e kanë përdorur shpesh trëndafilin e egër për të trajtuar sëmundje të diabetit. Disa shkencëtarë kanë kryer disa eksperimente për të ekzaminuar rolin e trëndafilit të egër në parandalimin e këtyre simptomave dhe vënë re që ekstrakti i etanolit tek trëndafili i egër shërben si antioksidant, hipoglicemik dhe antidiabetik. Rezultatet e eksperimentit i bën ekspertët më optimistë për përbërësit e trëndafilit të egër dhe vlerat e tyre kundër diabetit. Parandalon melanomën e lëkurës. Kur lëkura e njeriut lëndohet nga rrezet e tepërta të diellit, krijon terren për melanomën, që është një nga sëmundjet kancerogjene më të rrezikshme të lëkurës. Sipas shkencëtarëve japonez, përbërësit e trëndafilit të egër kanë një efekt pengues ndaj enzimës dhe ndaj procesit të prodhimit të qelizave kancerogjene. Ndihmon punën e zemrës. Trëndafili i egër përmirëson shëndetin e zemrës tek pacientët obez. Sipas të dhënave, trëndafili i egër ul nivelin e tensionit të gjakut dhe të kolesterolit të keq. Si rrjedhoi, trëndafili i egër ul shanset për sëmundjet vaskulare dhe vdekje si pasoj e këtyre sëmundjeve. Shumë studime janë bërë te njerëzit mbi peshë që kishin nivele të larta të kolesterolit dhe të tensionit dhe zbuluan rolin pozitiv dhe superior të trëndafilit të egër në krahasim me ilaçet farmaceutike për këto dy simptoma. Lufton të ftohtin. Trëndafili i egër ka në përmbajtje të lartë të vitaminës C. Si rrjedhoi, mund të përdoret në kurat kundër të ftohtit. Për më tepër,
Trëndafili egër i vjen në ndim gjakut dhe kockave. Pasi ta dëgjoni këtë video, dëftoja që t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe mishtet tu të informohen. Faleminderit!